Allahu. Dita e sotme është një rëndësi të veçantë për të gjithë besimtarët musliman. Ata festojnë Kurban Bajramin, festën e dytë për nga rëndësia në kalendarin islam. Në Durrës, në orët e para të këtij mëngjesi, një numër I lartë prej tyre kanë falur namazin. E gjithë hapësira për para Xhamisë së Madhe të qytetit ka qenë e tej mbushur nga besimtarët këtë mëngjes. Kurban Bajrami është një nga dy festat më të rëndësishme të besimtarëve musliman. Emërtimi në gjuhën shqipe është uazuar nga Turqishtja dhe do të thotë festa e flijimit. Sipas traditës, në tavolinë nuk duhet të mungojë mishi I qingjit. Kurbani ndahet në tre pjesë. Familja mban 1/3, 1/3 tjetër jepet për të afërmit, shokët dhe mish, ndërsa pjesa e mbetur mundahet të varfërve dhe nevojtarve. Përveç drekës tradicionale, familjarët kanë shkëmbyer sot vizitat e njëri tjetri, ndërsa të shumta ka qenë urimet për më shumë solidaritet.